Legunat e leshës janë pushtuar nga gaforrja blu. Kjo specie grabitqare është shfaqur në mas gjatë 4 viteve të fundit dhe po dëmton rënd gjalesat e tjera ujore. Alarmi është ngritur nga eksperti mjedisit Jack Gini, si pas të cilit populata e peshqve është ulur ndërsa gaforrja vendase është zhdukur totalisht. Fatkeqësisht, deri tash dëmi që po shkakton dhe ekuilibri ekologjik në raport me popullatet e tjera është i madh. Gaforrja e sapo ardhur ka neutralizu ose largu gaforën vendase Karcimës Maenës, një gaforrje autoktone vendase që nuk është më, ka ul shumë popullatat e peshqeve. Kjo gaforre po i jep një goditje të madhe sektorit të peshkimit. Ban një dëm të jashtëzakonshëm në peshkatarve duke shkatruar dhe rrjetat e tyre të peshkimit që edhe këto janë vërtet kushtueshme. Ka një rënje jashtëzakonisht të madhe të popullatave të peshkut. Në disa vende të botës gaforrja blu është ushqim i kërkuar, ndërsa në Shqipëri nuk konsumohet. Në këto kushte mungon tregu i saj, ndërkohë që shfaqja e saj në lagunat e Lezhës sjell dëm ekonomik për peshkatarët e zonës.